Disa veta në mediat sociale rrinë e asgjë në këtë botë nuk dinë. Pa edukatë elementare ty e të sha të qesin fare. Nuk kanë turp e nuk e kuptojnë se edhe familjet e tyre i lexojnë, motrat, nanat edhe bijat ja shohin tona të këqijat. Për me pas ndoj fije mend, të kundërshtojnë me argument, por të shkretëve bosh u është koka edhe ranë i ka toka. Fjalët banale në gojë u rrinë se traditë kanë marrëzinë. Kjo është sëmundje e nuk shërohet, duhet mirë të kuptohet. Shani, shani pa u ndalë, prej goje mos e hiqni asnjë fjalë, se edhe ju kishi pas dëshirë për me qenë pak ma të mirë, por kaq mend u ka dhanë Zoti duke sha me u shkua moti. E lus Zotin me pas mëshirë me ju ba pak ma të mirë, me ua rregullua pak kokën se me sharje e çudit botën.